Hajvalia ka fituar derbin e kryeqytetit në ndeshjen me Prishtinën, që i takon të javës së 7 Raiffeisen Superligës. Hajvalia triumfoi me rezultat 2-1 në takimin e luajtur në stadiumin e Prishtinës, para rreth 500 shikuesve. Nga fillimi i takimit, skuadra Ismet Munishi dominante duke u dhënë leksion vendasve, me kombinime të mira dhe raste të njëpasnjëshme dhe duke depërtuar në mbrojtjen vendase. Prishtina kishte rast të mirë shënimi në fillim, por Shend Kelmendi nuk mundi ta shtyej topin në rjet. Më pas i erdhi radha Hajvalis, fillimisht pas një ndërhyrje në babajn, Liridon Leci për pak nuk e befasoi portierin Prishtinas Visar Bekaj. Goli i parë për Hajvalin u shënua në minutën e 20, kur i sapo inkuadruari në loj Fuat Karabegu, bukur driblon dy lojtar, më pas dërgon topin të Semir Zeneli i cili shënoi për 1-0. Edhe pas golit të shënuar, Hajvalia e kishte lojën në kontroll, derisa për Prishtinën i pandalshëm ishte mesfushori Karabegu. Pikërisht ai shënoi edhe golin e dytë, kur pas një aksioni të mirë Berat Hyseni shërben mirë Karabegun që realizoi për 2-0. Hajvalia dominoi deri në fund të pjesës së parë, duke bërë që skuadra të shkojë në pushim me përsinë e dy golave nga mysafirët. Në pjesën e dytë, Prishtina rrezikoi e para, por goditja e Kelmendit shkoi jashtë porte. Më pas Liridon Leci i Hajvalis përsëri rrezikoi nga goditja e dënimit, por në vend ishte Visar Bekaj. Përsëri mbrojtja Prishtinase nuk ishte shumë e komponuar, për çka Hajvalia po depërtonte lehtësisht. Për skuadrën e Munishit u rikthye në dispozicion Leart Emini, lojtari që mungoi shkaku i dëmtimit për më shumë se 6 muaj. Prishtina arriti të zhënoi tek në minutën e 75, përmes kapitenit Driton Krasniqi, i cili godet fuqishëm jashtë zonës së 16 metërshit për të ngushtuar rezultatin në 2-1. Pas golit të shënuar, Prishtina mori iniciativën në fush, duke rrezikuar edhe disa herë. Rastin më të mirë e pati në qastet e fundit Durim Gashi, i cili nuk u tregua efikas për ball portierit mysafir, duke bërë që ndeshja të mbyllej 2-1 në favor të Hajvalis. Me këtë humbje, Prishtina dëshmon edhe një herë se nuk po kalon ditë të mira, derisa pas javës së 7, veten e sheh në pozitën e parafundit në tabel. E rrallë kjo për klubin më të madh në vend, kurse Hajvalia ngritet në vendin e 6 me pikë të njëjta me Vushtrinë.